sot kur ndajnë vetëm 23 ditë. Sot kur ndajnë vetëm 83 ditë nga 23 qershori, dita kur shqiptarët do të shkojnë me votë Sali Berishën, dua t'ju kujtoj shqiptarëve një prej dështimeve më tragjike të kësaj qeverie, rënimin e plot të sistemit tonë shëndetësor. Pas 8 vitesh me doktorin kryeministër, shqiptarët kanë sot një shërbim shëndetësor të korruptuar dhe të dështuar që nuk arrin të realizojë sipas standardeve të kërkuara asnjë nga funksionet e tij: parandalimin, diagnostikimin, kurimin dhe riabilitimin. Çfarë u premtoi Berisha shqiptarëve 8 vite më parë dhe sërish në 2009? Premtoi se do të rriste buxhetin për shëndetësinë me 60%, por nuk e bëri. Sot, gjendja mirane e spitaleve ofendon ditë për ditë çdo shqiptar, të cilët nuk i mjofton halli nga smundja, por i duhet rrobatet pavioneve të shkatruara, me infrastrukturë të shkatruar. Premtoi që do të hiqte TVSH-n për shëndetësinë, dhe jo vetëm nuk e hoqi, por rriti çmimet për të gjitha shërbimet shëndetësore. Sot, shërbimi parësor është i pamundur për të aksesuar nga të varfrit. Sot, nëse je i papunë, nëse nuk je i siguruar, një vizitë e thjeshtë tek mjeku i familjes kushton 15.000 lekë të vjetra. Sistemi farmaceutik është krejt shkatërimi total. Farmacitë hapura pa kriter, pa licencë, me njerëz jo profesionistë. Ndërkohë që pranë spitaleve dhe qendrave shëndetësore gëlojnë farmacitë. Janë bërë tamam si koshere bletësh që kompensojnë mungesën e ilaçeve në spitale. Mungesë tashmë kaq normale sa shqiptarët u drejtohen dyerve të spitaleve me ilaçe dhe çarçaf me vete. Për më tepër, shqiptarëve u duhet të paguajnë më shumë për barnat, sepse çmimet e tyre janë realisht më të larta se sa në vendet e Bashkimit Evropian. Sistemi i financimit të shëndetësisë i ngritur nga Sali Berisha stimulon korrupsionin dhe diskriminimin në masë. Për më tepër, shikoni greminën financiare ku e kanë fundosur sistemin tonë shëndetësor. 60% e shpenzimeve përballohen nga xhepat e shqiptarëve, ndërsa në skemën e deritanishme kontributive vetëm 7% e këtyre shpenzimeve mbulohen nga Instituti i Sigurimit. Me hyrjen në fuqi të ligjit të ri, qytetarët shqiptarë të papunë dhe të pasiguruar janë të detyruar të paguajnë nga xhepi i tyre sa herë do t'i drejtohen spitaleve për të marrë shërbim. Fatkeqësisht, fondet publike të vona në dispozicion vijnë dhe shpërdorohen në mënyrë kriminale. Shqiptarët sot duan të dinë sa është borxhi që ka sistemi shëndetësor. Vetëm në qendrën spitalore universitare Nën Tereza ka një borxh prej 20 milion dollarësh ndaj privatëve. Kjo është paraisa që ofroi ky model shëndetësor shqiptarëve? Profesionistët e mjekësisë, mjek dhe infermier, gjenden të braktisur fal këtij financimi publik krejt të pamjaftueshëm, nën tutelën e drejtimit të korruptuar politik dhe kanosjen e vazhdueshme të sigurisë së tyre fizike. Degenerimi i sistemit shëndetësor u vërtetua së fundmi edhe me procedurën e organizimit dhe zgjedhjen e shefave të shërbimeve, bashkimin e shërbimeve pa asnjë kriter profesional dhe akademik, bazuar vetëm në interesat ngushta klanore. Partia Socialiste e konsideron shëndetin publik një pasuri të përbashkët dhe faktorin kryesor të zhvillimit. Ne do të hapim kantierin e shëndetësisë me qëllim modernizimin infrastrukturor dhe rritjen e sigurisë në spitale dhe qendra shëndetësore. Spitalet publike do të jenë jo vetëm vendet ku njerëzit mjekohen, por edhe qendra që mishërojnë solidaritetin dhe kulturën shoqërore. Ne do të ofrojmë një shërbim shëndetësor universal, i cili do të mundësoj pikërisht këtë: mbrojtjen nga braktisja përpara fatkeqësisë, duke ndërmarrë një reformë radikale, falë së cilës asnjë qytetar të mos mbetet i përjashtuar nga sistemi shëndetësor. Kjo është sfida jonë: rikthimi i besimit të qytetarëve tek shërbimi shëndetësor, një sistem shëndetësor që rikthen atyre dinjitetin e nëpërkëmbur dhe u krijon profesionistëve kushtet e nevojshme për të shërbyer me cilësi çdo qytetari, pa asnjë diskriminim dhe pa parë nga duart e tyre.